çfarë është tabuja? Çfarë janë kufijt? Çfarë është nderi? Po normat në punë? Po shtrëngimet, streset? Vuajtjet për të fitu 2 lek? Çfarë është përpjekje për të ruajtur moralin gjithë jetën? Çfarë janë fjalët? Tash e themet. Çfarë është njeriu? Pse vjen në jetë? Po jeta çfarë është? Pse mërzitemi? Të stresohemi? A e dimë që përveç shëndetit të tjerët janë dalg? Që herë ngrihen, herë bien? Njëri kemi, njëri jo. Çfarë janë inatet? Refuzimet? Lidhjet, ndarjet, çfarë janë? E di në çfarë është jeta? Një puthje. Një fjalë e mirë. E di në çfarë është jeta? Një përqafim. Ngrohtësi shpirti e pak ndjenjë. Kjo është jeta.